Luizi mbledhi kabinetin qeveritar dhe diskutoi për disa nga pikat e caktuara nga vullai madh që nuk lejon të shkelen dhe se duhet të përcaktohen ligjit për kase për to. Si e kemi ne shqiptarët atë fjallën, një gjoj i lafin matë modhe. Për se cilin nga këto shkelje, qeveria duhet të miratoj një projekt legjë, që në momentin që një banor shkel një apo më shumë prej këtyre regullave, të dënohet. Bëni subscribe që një shqipës që të informohuni me fakt interesant të shqip. Fjallet ofenduese në shtëpe, mos respektimi lojrave, aliancat në shtëpe, pike mikrofonave, pastrimi i shtëpis dhe gatime. Për këto 5 pika, kabineti qeveritar i Big Brother VIP vendosi dënimet e caktuara. Vlen të përmendet pika par që në krye me Luiz Eilin kështu thuhet. Për pika 1, banorët vendosin që dënimet të vendosin nga 4 deri në 12 orë burg. Në rast përsëritjeje, i njëjti banor të dënohet me 12 orë të plota burg.